Kthehemi në studio, diskutojmë tani për Kosovën, për konferencën e djeshme të kryeministrit në detyrë Kurti, që foli edhe për ecurinë e mëtejshme politike. Unë kam lidhje drejt për drejt për të diskutuar redaktorin nga televizionit të 7, Shkodran Oti. Shkodran, shumë faleminderit që jemi ne kënaqësi. Faleminderit edhe për juve. Mirë, u nis bisedën nga konferenca e djeshme e kryeministrit. Ai tha që ishte përpjekur të bënte koalicion me dy forca politike, me Nismën dhe LDK-n. Pati kritika për të dyja, sidomos për LDK-n, kur u shpreh se LDK-ja nuk pranon koalicion as me vetëvendosjen, ose e pranon një koalicion të tillë duke përfshirë PDK-n, por e vetëm me PDK-n nuk dëshiron të bëjë koalicion. Është i saktë në atë që tha, apo ka vend për interpretim? Mendoj që ajo që ka pamdje në konferencën e Kurtit është më shumë lojë fjalash se sa një deklarim i plot edhe i sakt. Kujtojmë që Kurti më të vërtet i ka dërguar një letër për bashkëpunim muaj më parë Lidhjes Demokratike të Kosovës, po nga vetë mënyra që si është drejtu kësaj partije, aty vërehet që kemi të bëjmë me një qasje arrogante. Dhe përveç tjerash, kjo letër vjen pasi në natën e zgjedhjeve, pra të 9 shkurtit 2025, zoti Kurti përdor tonet më pejorative në raport pikërisht me LDK-n, por edhe partitë e tjera opozitare. Pra, si që dini edhe jo, i është referuar të gjithë opozitës si hajvana, një term pejorativ, cilën e ka përdorur në natën kur i ka fituar zgjedhjet. Pas kësaj, si më thonë ai vazhdimisht përmes eksponentëve të partisë tij, edhe LDK-n, po edhe PDK-n me theks veçantë, i ka kritikuar për bashkëpunim, dhe i kanë akuzuar për bashkëpunim me listën serbe, edhe për në një farë mënyrë shërbim ndaj Serbisë. Domthonë, e gjithë kjo mendoj që e ka vështirësuar çdo hap për një koalicion apo një bashkëpunim të mundshëm. Kjo e para. E dyta, Kurti e ka një problem tjetër, sepse Kurti nuk e njeh kompromisin. Domthonë, kur flas këtu, nuk flas vetëm për koalicionet. Kurti mendon që çdo bashkëpunim duhet të bëhet vetëm me ato çka zoti Kurti i kërkon, dhe nuk i intereson fare pala tjetër se çka kërkon ose çka don. Domethënë, Kurti është i vendosur që t'i ketë prioritet vetëm qëllimet e veta dhe nuk i bën fare për atë çka mundet me kërku një parti tjetër. Në këtë rast po flas më shumë për Nismën, sepse aty janë diskutuar me thelbësisht, le të themi, ofertat, dhe Nisma Socialdemokrate ka pas një kërkesë të veçantë për koalicion, që ka qenë vetëm pozita e kryeparlamentarit dhe ka thënë që nuk don fare hise në qeveri, ndërsa Kurti asgjë ka marrë parasysh këtë, madje as nuk i ka kthy përgjigje për një kohë të gjatë, derisa ka ardhur një përgjigje në publik përmes zyrtarëve të tij, ku kanë thënë që nuk ja japin pozitën një partie që i ka vetëm 3 deputet. Pra, ofertat e Kurtit për koalicionin ndaj këtyre dy partive, mendoj që kanë qenë më shumë sa për sy e faqe, se sa ofertë serioze që do të mund të diskutoheshin në një tavolinë. Shkodran, do të përfshin bisedë analistin Lulzim Veliu. Lulzim, përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë, atë njëjtën pyetje kam dhe për ty, si e pe konferencën e djeshme të Kurtit në raport me atë se çka tha për partnerët potencial të një qeverie të mundshme, e cila me sa duket nuk do të krijohet. Po pra, ishte konferenca e parë për shtypje lëvizjes vetëvendosje, pra pas humbjes në parlament, pra pas mos arritjes së numrit 61 për të krijuar qeveri, gjë që ishte edhe e pritur në fakt, se unë nuk e di si e kanë menduar dhe si kanë vendosur që të futen në një votim të qeverisë pa asnjë koalicion, pa asnjë marrëveshje me partnerët e tjera, me subjekte të tjera politike në Kosovë, mirë po tia që ata vepruan në këtë mënyrë, dhe është rasti i parë në Republikën e Kosovës që një kabinet qeveritar i propozuar nuk votohet, pra nuk merr votat e shumicës parlamentare. Ai ka shkuar me sa duket me shpresë se dikush nga deputetët do ta votoj, mirë po kësaj radhe të gjithë deputetët e subjekteve
ish opozitare ishin të vendosura që të mos e votojnë qeverinë Kurti dhe kanë bë mirë, pra që nuk kanë devijuar nga vota e tyre, por është një gjë e keqe që i ka ndodhur Kosovës pikërisht jemi në muajin e 10, në muajin kur në fakt është dashur të jetë fitur projekt buxheti për vitin 26 dhe tani sipas të gjitha gjasa dhe sipas të gjithë rrjedhojës që ka ndodhur këto në periudhën e fundit kohore, Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakoshme dhe do me thonë po futemi në një rang të ri zgjedhor pa miratimin e buxhetit për vitin e ardhshëm, të cilat do të sjellë problematika të reja, do të sjellë kaos të ri, do të sjellë telashe të reja, pastaj po futemi në një situatë që ende as vetë nuk po e dim, pasi që ne e dim shumë mirë se në marsin e vitit të ardhshëm është afati i fundit kur Parlamenti i Kosovës duhet ta votojë presidentin e ardhshëm të Republikës së Kosovës, ndërsa ne nuk jemi sigurt se nëse në dhjetor do të kemi zgjedhje që në mars do të kemi një parlament të konstituar dhe si rrjedhoi e kësaj do të futemi në telashe dhe me pozita në detyrë duke filluar nga presidenti, kryetari i parlamentit, kryeministri dhe të gjitha funksionet në Republikën e Kosovës nuk do të jenë në funksion, nuk do të jenë me kompetenca të plota, të përgjithshme, por do të jenë në funksion të ushtrimit të detyrës së tyre dhe kjo gjë është shumë e keqe që po i ndodh Kosovës. Për mendimin tim, ndoshta zgjedhja më e mirë do të ishte krijimi i një koalicioni, çfarë do qoftë ai, për të tejkaluar këtë situatë, për të miratuar një buxhet dhe pastaj për të shkuar drejt zgjedhjeve e për të parë se kur do të jetë forca kryesore apo kur do të jetë ajo forcë që do të marrë shumicën, pasi që edhe zgjedhjet që do bëhen në dhjetor, unë nuk besoj që do të sjellin një ndryshim të madh nga zgjedhjet e shkurtit. Do të kemi ndryshim ndoshta me 2-3% ose në maksimumin e 5% në një subjekt politik, mirë po pas atyre zgjedhjeve prap do të jetë momenti se këto forca politike duhet të ulen në tavolinë për të gjetur një kompromis dhe për të shkuar drejt krijimit të institucioneve të Kosovës. Pra, gjëja më e keqe që është në politikën tonë është se mungon konsenzusi politik, konsenzusi i forcave politike pra për arritjen e qëllimeve dhe arritjen e përkryerjen e detyrimeve që kanë marrë ata nga elektorati, në zgjedhjet e nënshkurtit. Ndërsa tërë deklarimi i zotit Kurti më duket është shumë interesant, ne e dim shumë mirë zotin Kurti çfarë deklarata bëri pikërisht në datën e mbajtjes së zgjedhjeve kundrejt forcave politike që i tha dhe parafolsi më herët, ndërsa tani kërkon votën e tyre, pastaj deklarimet e tilla e tij se ka filluar të i edukoj kryeministrin shqiptar, të edukoj bashkësinë ndërkombëtare, faktorin ndërkombëtar, unë vetëm një gjë them se vje keq për juve, për Shqipërinë dhe për kryeministrin shqiptar që kanë ngelur të edukohet nga një lider i cili rreth e përqark vetes nuk e ka asnjë aleat dhe asnjë forcë politike që dëshiron bashkëpunim dhe bashkëqeverisje. Okej, Shkodran, mund të ketë dhe 2 palë zgjedhje të tjera të përgjithshme, do të ishte një makt i vërtet, besoj. Veç se është një makt i vërtet për shkak se na tashme i kemi kalu 2 palë zgjedhje brenda këtij viti dhe shumë shpejt me datën 9 nëntor na pret edhe raundi 2 i zgjedhjeve lokale që i bie që dalim 3 herë për të votuar, pastaj nëse mbahen edhe një herë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, i bie që 4 herë brenda vitit dalim të kutit dhe natyrisht Kurti vet dje paralajmëroi edhe mundësi për zgjedhje të tjera në fillim të vitit të ardhshëm apo në pranverën e vitit të ardhshëm kur të jetë në pyetje çështja e presidentes. Nuk është e pamundur kjo gjë, përveç nëse arrin secila parti që e bën qeverinë e re pas zgjedhjeve të mundshme që mund të mbahen në dhjetor, nëse arrin me propozu një kandidat më konsensual, kisha më thënë sa i përket presidentit, do të mund të shmangshim kësaj pune apo zgjedhjeve të reja në fillim të pranverës, sidoqë që të jetë, edhe nëse nuk mbahen 2 palë zgjedhje, duhet ta themi që zgjedhjet e reja
që do të mbahen në 10 orë, nëse nuk arritet me edhe përpjekja e dytë për ta formuar qeverinë, mendoj që janë të tepërta. Dhe mendoj që përveç se janë të tepërta, mendoj që janë jashtëzakonisht të kushtueshme për Kosovën, jo vetëm në aspektin financiar, por edhe në ato që i përmendi zoti Veleu, për shkak se ne akoma nuk kemi buxhet të miratuar, e madje qeveria të paktën u paralajmëru që ka filluar me mbledh në shkrimet për një seancë për buxhetin tashmë, po siç ka thënë shoqëria civile dhe njësit e rrethanave të kësaj çështje apo të punës së kuvendit, një veprim i tillë realisht të bien dash me rregulluar në kuvendit për shkak se qeverisë në detyrë, siç është qeveria Kurti që tash 8 muaj apo më shumë, nuk i lejohet realisht buxheti për shkak se është një qeveri e dalë nga një përbërje tjetër parlamentare, pro jo nga ky kuvend i cili është konstituuar së vuni. Mund ketë skenar të ngjashëm me atë që po ndodh në Amerikë, pra mangësi buxhetore për institucionet? Nuk e krahasueshëm, po përveç kësaj, mendoj çështjes së buxhetit, mendoj që kjo qeveri që është në detyrë, ka edhe probleme të tjera, sepse shumë shpejt do të ndërmarr veprime që do të jenë full elektorale, pra ato prioritetet që i bëri Kurti në ekspozen e tij, siç janë shtesat për kategori të ndryshme që cilësohen më të ndjeshme të shoqërisë, ato besoj që përtej asaj që mund bien ndesh me ligjet apo rregulloret ekzistuese, Kurti nuk do ta ketë problem që t'i shtyjë përpara vetëm që të ketë ndonjë përfitim elektoral, tash kur e din që po i afrohet zgjedhjeve parlamentare. E vërtetë është edhe ajo që tha zoti Veleu që megjithatë konsideroj që ndryshimi nuk do të jetë i madh në zgjedhjet e mundshme që mund të bëhen, do të jetë i vogël në përqindje pak a shumë për secilën parti dhe një gjë e tillë nuk garanton as formim të një qeverie tjetër, përveç nëse dikush prej partive kryesore lëshon pesa i përket koalicioneve edhe arrihet një koalicion i cili sot duket i largët. Po e vërteta është që vetëvendosje, siç duket, këtë svaritje ka sponsorizu prej fillimit. Ne e dim se çka ka ndodhur me çështën e kryeparlamentarit dhe Kurti për muaj të tërë ka deklaruar që nëse votohet kryeparlamentari, puna e qeverisë është punë e kryer. Dhe dje në konferencë me shumë lehtësi ju shmang përgjegjësisë për këtë fjalë të dhënë disa herë në publik, duke thënë se numrat kanë lëvizur. Në fakt numrat nuk kanë lëvizur, por vetvendosja ka tentuar ta përdorë një lloj shantazhi, vetë Kurti ka tentuar ta përdorë një lloj shantazhi ndaj deputetëve duke e normalizuar idenë që mund të kontrabandohen deputet nga ish opozita. Pra, ka qenë tërësisht e paimagjinueshme që një lider që e ka kritiku këtë praktik në të kaluarën, ta shoh si normale faktin që mund ta merr një deputet të një partie, normalisht na nuk e dim se çka mund t'i jap jashtë kamerave, por është e paimagjinueshme që një lider që e ka kritiku këtë praktik të bie në pikën që e sheh normale, si me thonë, një pazar të tillë me deputet individual, ndërkohë që nuk e ka aftësinë për të bëu një marrëveshje politike as edhe me një subjekt që i ka vetëm 3 deputet, e që është shumë i vogël, e që më së paku i konvenojnë zgjedhje të parakoshme. Pra nuk ka arrit me bind as një subjekt që me shku në zgjedhje të parakoshme, mbase edhe mund të mos jetë më pjesë e kuvendit. Pra nuk ka arrit që me qasjen e tij, edhe arrogante, edhe paksa shantazhuese, nuk ka arrit me i bind as nismën socialdemokrate në këtë rast. E qartë, mirë, shkoj vetëm pak publicitet dhe kthehemi në lulëzimin. Kthehemi në studio lulëzim. Çfarë beson se mund të jetë, po themi, një alternativë qeverisë në Kosovë? Si mund të bashkëpunojnë partitë? Po unë mendoj se tani më jemi në prag të shpalljes së datës së zgjedhjeve parakoshme dhe po shpresoj shumë që të gjitha subjektet politike, duke filluar nga subjekti më i madh i këtyre zgjedhjeve të fundit, lëvizja vetëvendosje, por edhe subjektet ish opozitare do të
kuptojnë zgjedhjeve të ardhshme do të arrijnë të krijojnë një koalicion të madh, i cili do të bëjë të mundshme jo vetëm krijimin e qeverisë, por edhe zgjedhjen e presidentit dhe pastaj edhe shumë problematikat e tjera të cilat Kosova për një periudhë të gjatë kohore është e mbarë nga ato, duke filluar nga bisedimet apo dialogu me Serbinë, prej të cilit e kemi vështirë të ndahemi dhe si i tillë është vështirë që një marrëveshje përfundimtare të arrijë një forcë vetme dhe për një gjë të tillë duhet një konsenzus brenda shoqërisë shqiptare kosovare, brenda politikës kosovare dhe më së e nevojshme është krijimi i një koalicioni ndoshta të gjithë përfshirës ose të paktën i dy forcave kryesore politike, pra dy forcat më të mëdha që do dalin nga zgjedhjet e ardhshme dhe një bashkëpunim apo një koalicion në mes të këtyre dy forcave kryesore, cilat do të qoftin ato, do të thotë që është e mundur edhe zgjedhja e presidentit dhe të harrojmë një herë për gjithmonë këtë praktikën e shkuarin në zgjedhje në çdo 6 muaj apo një vit, por të japim mundësi punës parlamentit, pasi që parlamenti i Kosovës ka një vit që është larguar nga puna dhe nuk kemi miratime të ligjeve apo projekt ligjeve, pastaj kemi marrëveshje ndërkombëtare që janë duke pritur për kohë të gjatë. Mos harrojmë Bashkimi Evropian ka dhënë 6 miliard euro për vendet pretendente për Bashkimin Evropian, për Ballkanin, kryesisht Ballkanit Perëndimor, vjetët të cilat Shqipëria dhe Malizi kanë filluar të marrin, ndërsa Kosova ende nuk e ka diskutuar këtë çështje në parlament dhe në këtë rast bëhet fjalë për më shumë se 800 milion euro të cilat duhet të mirën janë të dedikuara për Kosovën, mirë po parlamenti i Kosovës ende nuk është takuar dhe nuk e ka biseduar një çështje të tillë. Pastaj Kosova është në sanksione të cilat nuk do të largohen pa punën e kuvendit të Kosovës, sanksione të cilat kërkojnë një angazhim të madh. Pastaj një gjë tjetër që ka ndodhur kohëve të fundit Kosovës është edhe prishja apo ftohja e marrëdhënieve me partnerët tanë ndërkombëtar, pas së fundi edhe për prishja e marrëveshjes për dialog të strukturuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është anuluar dhe gjitha këto pra kërkoj një angazhim shumë të madh jo vetëm të diplomacisë, por edhe të kuvendit Republikës së Kosovës. Okej, ndërkohë, Shkodran, çfarë mund të jetë një zgjidhje? PDK dhe LDK e kanë të pamundur të bashkëpunojnë? Mendoj që në këtë pikë ajo që ka pamundsu një bashkëpunim të tillë në të paktën çka kemi dëgjuar prej dy palëve në publik është Lidhja Demokratike e Kosovës, sepse ajo në një farë mënyrë i ka thënë jo edhe një mundësie për të bërë një qeveri që quhet këtu tek ne qeveria opozitës, pra që i bën bashkë partitë e ish opozitës kaluar. Pra LDK si forca e tretë politike e dalë nga zgjedhjet e fundit, në një farë mënyrë e ka mbajt një qëndrim negativ qoftë ndaj vetëvendosjes, qoftë ndaj opozitës për një qeveri të mundshme, natyrisht si sa Kurti ata kanë pas të pamundur ta pranojnë zotin Kurti si kryeministër, duke që në njëjtën çështje kanë pasur në raport edhe me partnerin tjetër potencial me PDK-n. Po përveç tjerash, duhet thënë që edhe një qeveri ish opozitës nuk do të ishte stabile në rast që formuaj, sepse edhe ajo do të ishte aty buz pragut, pra të 61 votave, meqense çfarë po ndodh momentalisht në Kosovë është që të dyja kampet apo të dyja taboret në një farë mënyrë i kanë vënë vit kuqe listës serbe që i ka 9 deputet, pra edhe ish opozita e shet të pamundur çdo bashkëpunim me listën serbe dhe mendoj që kjo u vështirëson dy anëve një qeveri që do të ishte më stabile se i përket numrave, sepse po flasim për 9 vota të këtij formacioni politik. Unë nuk shoh mundësi për një qeveri të ish opozitës, madje kështu e bëri të qartë edhe Mehmeti Krasniqi që është kryetari i PDK-s, tha që nëse i jepet mandati nga presidentja herën e dytë pra që do të jepet, tha që nuk do ta pranoj dhe në një farë mënyrë tash në të gjitha partitë ka një disponim
më të madh për zgjedhjet e reja. Dhe mendoj që pavarësisht asoj që folëm në fillim dhe kostës që mund të ketë vendi nga zgjedhjet e mundshme të reja, mendoj që janë zgjidhja e vetme në një situatë të tillë. Sepse mbase edhe fushata do zhvillohet më ndryshe dhe mbase këto vija të kuqe që janë vënë gjatë zgjedhjeve të mëhershme të shkurtit apo gjatë kësaj periudhe 8 mujore e më gjatë, mendoj që do të zbehen pak a shumë sepse partitë do të jenë të vetëdijshme që do të ketë ripërsëritje situatës nëse njëra apo tjetra vazhdon të betonizohet në qasjen e tyre. Pra, zgjedhjet e reja isha si opsionin më të mundshëm. E thash edhe më herët që Një nuk e besoj president që ka konsensual është i pamundur, Shkodran? Nuk mendoj që është i pamundur, mendoj që mund të ketë emra që mund të propozohen që në një farë mënyre ti bëj bashk edhe opozitën, apo të paktën një pjesë të opozitës. Kujtojmë që zonja presidente aktuale, Vjosa Osmani, edhe kjo nuk i ka pas të gjitha votat vetëm nga vetëvendosja, është votuar edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Madje edhe atëherë ka pas negociata të orëve të fundit me deputet individual dhe është arrit që të bëhet presidente Vjosa Osmani edhe pse nuk ka qenë presidente konsensuale, ka qenë presidente një marrëveshje politike që ka pas Kurti me listën Guxha, cilën atë ku ka bo pjesë zonja Osmani dhe ka qenë koalicion me të, pra ka qenë barse e listës vetëvendosjes zonja Osmani prej partisë Guxha, dhe në një rrethon të tillë nuk është të pamundur edhe një president konsensual, gjë që do t'i shmangte ato zgjedhje të pranverës të cilat i përmendi gjatë konferencës së djeshme Kurti. Okej, mirë, kemi edhe lajmin e fundit. Osmani ka dhe 8 ditë kohë për të caktuar një mandatar të dytë. Një koment fundit, Shkodran, përpara se të jetë lirë? Po, tash, si me thonë, Osmani e ka paralajmëruar që ditën kur dështoi seanca, apo edhe 2 ditë më herët në një intervistë televizive, ka thënë që realisht do t'i thras partitë për diskutim në rast që dështon seancë, ndonse ishte pak sa optimiste që nuk do dështoj, paktën kështu është shprehur në publik, dhe natyrisht kjo është procedurë e rregullt për cilën po flasim, pra do t'i takoj partitë politike, besoj që aty do të flas dhe do të diskutoj me to nëse dikush i ka numra, sepse tash ajo që kërkohet është një vërtetim se ekzistojnë numrat për t'ia dhënë mandatin dikujt tjetër, që në këtë rast mund të jetë prap zoti Kurti dhe partia e tij, po besoj që të gjitha partitë do t'ia bëjnë me dije që numrat nuk janë nga asnjëra anë, dhe pastaj mendoj që hapet diskutimi për të caktuar datën e zgjedhjeve që do të duhej pas shpërndarjes së kuvendit të mbaheshin 45 ditë më së largu, dhe ato do të mbahen në pjesën e parë të dhjetorit, dhe mendoj që diskutimi i zonës Osmani me partitë do të jetë vetëm caktimi i datës së zgjedhjeve, sepse nga çka shoh tani për tani nuk ka shanse, të paktën nga çka shohim në publik, që të ketë prej njerëz apo prej anës tjetër iniciativë për të mbajtur një seancë re që do të tentonte ta bënte një qeveri të mundshme. E qartë, faleminderit shumë, Shkodran, që ishe me ne. Natësisht gjithmonë. Lulzim, qëndrojmë dhe pak minuta bashkë për njëjtat pyetje që pyeta dhe Shkodranin. Jejt një ditë mendim që i vetmi takim në presidencë ka kuptim për një datë të re, pra nuk mund bëhet diçka më tepër me këto numra? Po, unë mendoj se presidentja do të bëj një tentativë të re për t'i ulur që gjithë së bashku, pasi që i pam problematikat që mund t'i sjellin caktimi i datës së zgjedhjeve të parakohshme, pra duke filluar nga buxheti, në mënyrë që të arrihet të krijohet një qeveri deri në pranverën e vitit të ardhshëm, në kohën pra kur do të jenë të detyruar të zgjedhin edhe presidentën. Mirë po, sipas deklarimeve të drejtanishme të liderëve politik, të forcave kryesore politike, shihet që nuk ka vullnet për të arritur një gjë të tillë, dhe ata të gjithë tani më thua se i kanë ndesur motorët për zgjedhjet e reja parlamentare. Deklarata e zotit Kurti në ditën kur shpalosi pra në parlamentin e Kosovës
ishte më tepër fushat se prezantim i programit apo i qeverisë së ardhshme. Pra të gjitha ato që ishin disa premtime që në fakt janë fushat për zgjedhjet e ardhshme. Dhe unë mendoj që tani pas kthimit të saj në vend, presidentja pasi që ajo tani momentalisht është në udhëtim jashtë vendit, mendoj që do të bëj takim me forcat politike dhe pasi që të gjithë deklaruar se nuk kanë shumicën për krijimin e qeverisë, atëherë do të vendoset për datën e mbajtjeve të zgjedhjeve të parakohshme në Republikën e Kosovës. Lulzim, dhe pyetja e fundit, kë mendon se do të ndëshkojnë qytetarët nga forma se si kanë rrjedhur ngjarjet? Çfarë treguan dhe zgjedhjet vendore? Po nëse i marrim në tërësi, unë jam i prirë që gjithmonë fajësinë të ndaj sipas fuqisë. Pra në këtë rast, unë mendoj se një pjesë të mirë të fajit apo ndoshta fajin kryesor mund ta ketë lëvizja vetëvendosje, pasi që kishte 42% apo kishte 48 deputet dhe për krijimin e shumicës i nevojishin vetëm edhe 13 të tjerë, pastaj i kishte 8 deputet që janë ofruar nga minoritetet i pakicë jo serbe dhe vota e Nenad Reshiqit që shkon në 57 dhe nuk arritën të mbushin mend edhe 4 deputetëve të tjerë që ta votojnë dhe ta krijojnë qeveri. Mirë po, pa faj nuk mbeten as parti tjera ish opozitare e në këtë kontekst mendoj që njëri nga faktorët më destruktiv dhe më pak bashkëpunues është treguar Liga Demokratike e Kosovës, një subjekt politik që gjithmonë deklaratat e tij e saj si subjekt i kanë në institucionalizëm, në shtet ndërtim, mirë po në fakt është një nga partitë politike që më spaku i ka ndihmuar shtet ndërtimit Kosovës e më spaku i ka ndihmuar krijimit të institucioneve. U kërkuan nga lëvizja vetëvendosje që të kenë koalicion dhe të krijojnë qeverinë, ishte e papranueshme, nuk deshi as të diskutoj. Në anën tjetër, Partia Demokratike si forca e dytë e ftoi Lidhjen Demokratike të Kosovës që tentojnë dhe ta krijojnë shumicën e ish opozitës, prap një gjë të tillë nuk e pranoj, duke thënë gjithmonë që ne do të jemi të parët, ne duhet ta kemi kryeministrin, mirë po, një gjë duhet ta kuptojnë shumë qartë se elektorati nuk dashti që Liga Demokratike të ketë kryeministrin, se është forca e tretë në vend dhe si e tillë, pra është forca më destruktive dhe burim i së keqes në Kosovë. Jo vetëm sot, por fatin e keq, Liga Demokratike e Kosovës që nga krijimi i saj ka qenë një forcë shumë destruktive dhe shumë antishtet, edhe pse gjithmonë thirrja e saj ka qenë për shtet, ndërtim dhe institucionalizim. Duke filluar që nga para lufta, ndoshta po zgjerohen tepër, nuk di se është koha e minutave, është forcë që doli me forcë dhe lideri i saj shpirtëror apo ish presidenti i tyre bëri thirrje gjithmonë doli me reklama se ata që po bëjnë luftë në Kosovë janë dorë e zgjatur e armikut, pra kishte fjalën për ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me mbarimin e luftës dhe arritjes së marrëveshjes në Rambuje, ata nuk u bën pjesë e qeverisë së përkohshme që ishte kërkesë e bashkisë ndërkombëtare dhe mos bërja pjesë e qeverisë së përkohshme shkaktoi pasoja të mëdha të cilat u dashën për shumë vite për të evituar me negociator dhe kryenegociator nga të tjerët. Ishte me akuza gjatë gjithë periudhës së pas luftës se ish ushtria lirimtare e Kosovës, ish pjesëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë vrarë individ apo aktivistë të Lidhjes Demokratike, mirë po në fund prap i bashkoi interesi, i harruan të gjitha ato akuza që i kishin bërë kundrejt politikës dhe subjekte të tjera politike dhe bashkëpunuan e u bën bashkë vetëm për të bërë kriminalitet e korrupsion të iskajshëm për 20 vite me radhë. Pra, Liga Demokratike e Kosovës ishte në koalicion gjithmonë herë me Partinë Demokratike, herë me Aleancën për Armërinë e Kosovës, Aleancën Kosovë e Re, gjithmonë aty ku ishte mundësia për të korruptuar e keq përdorur shtetin. Pra ata gjithmonë kanë qenë vetëm për ta shfrytëzuar shtetin e asnjëherë për ndërtimin e institucioneve dhe
dhe krijimin e shtetit. Edhe pse gjithmonë Lidhja Demokratike e Kosovës si subjekt politik është thirrur në emër të institucionalizmit dhe shtetëndërtimit. Unë shpresoj që kjo forcë politike do bie edhe më poshtë, jo pse unë e dua, po pse është një forcë që nuk e ka ndihmuar dhe nuk po e ndihmon Kosovën në asnjë mënyrë. E qartë, Lulzim, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedonim. Faleminderit, kënaqësia është e ija.